Ministria e Mbrojtjes ka prezantuar rezultatet e punës për grumbullimin e armatimeve pa leje. 15.400 armë të vogla, të konfiskuara ose të grumbulluara përmes fushatave të vazhdueshme të sensibilizimit, janë demontuar në Uzinën Mekanike në Gramsh. Ky proces pune u inspektua nga Zëvendës Ministri e Mbrojtjes, Dallën Dyshe Bici, Zëvendës Ministri i Brendshëm dhe Kryetari Komisionit Kombëtar të AVL-s, armëve të vogla dhe të leta, Besfort Lamalari. Të pranishëm ishin edhe antarë të këtij komisioni, si dhe përfaqësues nga institucione të ndryshme e agjencisë të pavarura. Shqipëria është vendi i parë në rajon që shkatroi armët e trashëguara nga sistemi i kaluar.